Palumbate nënës. Ajde, ajde. A mëna? Ajde, bilë nënës. Mirë? Si jemi zemra, si e mirë. Mirë. Më vëti qefi. Zemra. E nënës ti, si e mirë. Nana, kjo është Gerta. Gëzohem zemra nënës. Oh, sa u gëzova. Ba, mëna, si kësham? Mirë. Mirë? Mirë, ashtë. Ba? Ja, kështu, për ju prisja juve. Eme, qëto të kë... Mirë? Mirë, ja. A koma, ashtu e do portokallet të shtridur? E na. Po, ja, ashtu. Ja, të. Si ke qënë të shkeber në një? Po, mirë, ja, mirë. Do një të ignja me ato shoqet, të dinim një qitë, po, erdhe t'yve dhe ndenja këtu. E, po, të ashtu. Aha, si e ti me bi? Mirë, nëna, mirë. Ti si ke qënë? Mirë. Se më theshe da shi dua nusen, dua të shikoj nusen, ja ku e ke. Falim deri. E dashura, nëna. E dashura. E dashura. Po ti si kur më tregove një tjetër. Për thua me nëna? E me, pëse u skuqje ti, pa bëshaka, nëna bëshaka, u skuqje ti. Si e në di? Mirë. Ti nëna mirë? Mirë, mirë. Po nga të kemi ty? Nga Tirana, nëna. Tirana se... Tirana se puro, apo? E, po ta shi puro, puro. Originën e kanë nga Divjaka, unë të kam thënë, janë të ardhur në Tirana. Me mirë, të doja ta dëgjonja nga goja saj. Më vetë që jefi. Po për qëfar studion më bje? Për juridik, nëna, për juridik. Në privat. Privat, aty donëm të afshpjenin dhe djallin e dhe. E po, e ma nuk donë të është pak do shtrënguar. Dhe a i pak a shumë ashtu është. Jo, më doja vetë në shtetë më shpirto, privat. E, por dhe me rigonë. S'kishim ne pa, e kishe parti. Po, nga të kemi, nga të kemi? E po e pite... A, po e pite njërë me. Donja të thoja, e kuja e? Ti kështë siguri njëme. Do kemi kohë, do dalim, takojmi t'i gjithi, sërse i njejti, e pyrë nga duke. E më e mirë për muabet, shkiti. E por, muabet. U, t'ju sjell në nëndë një gje për të ngrënë? Jo, jo, jo. Ja, pa peshk do ju... Po mos të të. Jo, jo, peshk do ju në gje se zbën. Po jo në nëse... U, po, peshku në kam ngrënë. Ka gjënë, në hajde ullu, hajde. Hajde, mos të britë nëndë, hajde në nëse, sërse do rime edhe shumë në. Që të lëpin një fondë. Ua, po pëse do ikim në zemër? Ta një ishëm me the lakror, unë betëm ta një dori, do me thëmë, dhe në fundë. Dërim, nëna, dërim. Dërim, për një lakror, e disi e bërë. E po ta shi që e telefonin, ta një ajo kërë gjagrua, do të bi lakror ti me telefonin, do shi. Po du të regoj mami në zemër. Po nuk ha mil. Po të një nana, të s'ke mila i bërë. Po t'ju kisha bërë petula. Nana, po s'ke mil petulat me gëlqere do t'i zesh, haj dullu. Hajde, nana, mos të vidim. Dhe qka do ju në zjerë juve? Nana, i që e telefonin, ma i që. Dhe ta një që tu të gjendë një fotot bukur të mami. Dhe reti ikim, dy sekundim, edhe kaqë. Pas kanë baruar dhe bonbon. Nana, të lutë, mos të vidim. Hajde, tani bimë qëtë mua betë, se serdhëm për bonbon, mamane dhe ti. Ja, kjo është mami. Kemi dalë në një dasëm këtu, në gjajmë? Ua, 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 ua. Tashë, kam të regu që në gjajmë, ma. Ku i kam ato syza të në matë, të flamofër ato syza? Nëna, nuk shikon do? Po, ta kisha pare, nuk shikon do, na. Si ka, kënë kushin më nga, po ja. E po, ku i ke gjithmon shumë e syzet? Aman, ta shikoj pak kërushke me kërë nga shëku. Nëna, në qapë shmo, aj dulli, në qikë se s'jan kemi, s'jan kemi tension, një akit. Ti si pashe dhe unë, po. Edhe o gjithë moni lë këtu, edhe prapi harroj. Ledzon shumë, nëna. Ja, nëna. Mos ngatërro me mua se unë jam këtu, mami është këtu. Po s'thonë këtë, me mjëra ma Serbia. Sa një që qënka, mashallah, mashallah, mashallah. Ma të rëgo pak edhe krushku. Po, po, po. Po që rush, nëna. E me që për mua be kuriozitet, kuriozitet. Do të atakojsh me? Ja, nëna, kjo është babi. Ja, babi. Pak qënë ka i mje. Shumë.
Shumë. Nana, nana. Lumë ti ku po futesh. Po shumë, atë më të gertën, si të dukë. Gerta. Il. Edhe ti, nana, qënë ke shumë e mirë. Faleminderit, të bëftë më ma, po kështu kam qënë, në dhe, unë kër isha e... No? Pa, po, kështu e kam pasur trupin. Kër dilja unë që bënja shëtiti, ande në për kodra. Edhe tani prapë mbajtur duke shonë në nëmë. Faleminderit, me faleminderit, mosha bënd të vetëm, pa atërë e isha qishtë. E këthejnë në kokën njerëzit, si bufat nga dy erë. Ja, kështu më shikonën, po ishën ca të tjerë. Si lule djeli e këthejnë në kokën. Po nga unë. Dhe që thua ti nana ka qenë mis eleganca në atë kohë në lagje. Ku? Në kohën e Enverit. E, po në kohë shok. Ah, e, më të... Si a ka nejqyr posterin akoma nga lagje. Wow. E, këndo një gjetë? E, po shanë, po ma bërë. Jo, jo, shumë e mirë, nana, shumë e mirë, nana. Faleminderit, faleminderit. Po dhe gjo më bi... Po ti dit të përdorësh atë telefonin? Po si s'di më, nana? Se më ka sjellë tetua e djalit, vajza ime, më ka sjellë një telefon, nuk di ta përdor. Do më mësosh. Po ta mësoj unë, nëna, si jo, mere telefonin dhe hajde si ta mësoj unë. Po mja... Apo do ta mësoj këtu? Nëna... Jo, marë telefonin tip. Ti sa për aloj do ti ta mësoj edhe unë, ta bim pak ma betësh. O, pse të gjithë ka në Facebook? Të kisha hapi Facebook e telefona më parë. Kru shë dit që do isha bërë, sot. Pra ndaj, ja, si... përshet e mi akant, mos të kemë në Facebook. Ja, shpo, okay. Me Facebook, me Instagram, edhe bombë të bjerë do 2 sekonda të grej kokën kja. Po mja me nëna ti që do, ti si, halo, me motrat, me këmund. Shoshet e mija dë gjitha e ka. E, po të shoqe me nëna, ta shë sështë mosh. Nëna ta apun Facebookun. Si sështë mosh. Ti mos janë ngri me ndjen kotë nënës, po të theme do vetëm për halo. Të gjithë kam Facebook. O kjo fjen ta që na që fort e shtyp tani, do kjo Instagram tërë. Si. Po shoshet e mija, nuk ka në mosh ato. Mosh ka në ato, me Facebook rrin. Të bëjë dhe unë frenca, qëfar quen këto, të qojnë do një ftesë miqësie, edhe të edhe dhe unë foto në Facebook, por e të të ambëllësire, shë. Po, ato po në na. Po foto të mijat. Edhe ndo një foto këshu, filxan qaj, mirë më njësë aty. X. Ja, ashtë e shokë. A keti do me bështi nga ato. Po, ti bëjë unë të gjitha. Ja, do të amartë ta një telefonin, edhe ma mësashë. O, që më kërnaqët, jo. E po ti të shkriqën, po që shkriqën ka në... Që janë grënë ndinë kodë për telefon, përse përse me ndërë? Po për që ka... Vita që me do mere mund... Po të gjithë ka ndani ti hapim dhe Instagram, o zemër. A që me ndi gjyshe në përshirë...